Shikues të nderuar, mirë se erdhët në edicionin ton kryesor të lajmeve. Liderët e institucioneve të vendit në një mbledhje komemorative nderuan pjesëtarin e policisë së Kosovës, Afrim Bunjaku, i cili u vra dje në përleshjet me një grup të armatosur serb në Bansk të Zveçanit. Presidentja Vjosa Osmani i ka ndar rreshtirit Afrim Bunjaku urdhërin më të lartë të shtetit hero i Kosovës. Osmani tha se polici Bunjaku u vra në mbrojtje të rendit, ligjit, integritetit territorial dhe sovranitetit të Kosovës. Me një fjallë shumë prejkëse, Afrdita Bunjaku, vajza e rreshtirit të vrarë në detyrë në veriun e Kosovës, Afrim Bunjaku me slotë është thasë se do të përkujtojnë gjithmonë me malë dhe dhimbje. Babajnë që u fliua për liri dhe për Kosovën. Babet ishte një njëri i dashur për familjen, shoqërin, ashtu edhe për punën. Ku fliove jetën për liri, për këtë vend. Që ne dhe Kosova të gjithë të jemi krenarë me ty, me heroizmin tëndë. Në mbledhjen komemorative të mbajtur në Prishtinë në ndërim të rreshtirit të policisë së Kosovës, presidentja Vjosa Osmani tha se sfida më e madhe për një shoqëri është betejë për vendosjen e rendit dhe ligjit. Presidentja Osmani në fund të fjalës së saj shpalli vendimin për ndërimin e rreshtirit Bunjaku me urdhrin presidencial heroi Kosovës. Sot po nderojmë një hero të vërtet, një rreshter policie trim dhe vetmohues, i cili sakrifikoi jetën për sigurinë e të gjithë qytetarëve tanë. Heroi ynë Afrimi ishte një shtyllë e fuqishme e policisë së Kosovës. Ai ishte një shërbyes i devotshëm ndaj Atdheut, ai qëndroi i palëkundur në mbrojtje të ligjit e kundër grupeve terroriste të mbështetura nga Serbia. Synimi i të cilve ishte destabilizimi jo vetëm i Kosovës, por trazimi i gjithë rajonit tonë. Rreshtiri Afrim Bunjaku humbi jetën nga të shtënat marrë në zjarrin në orët e hershme të ditës së diel, nga një grup i armatosur në fshatin Bansk të Zveçanit, në veri të Kosovës, në një sulm terrorist. Dy policë të tjerë të Kosovës u plagosën. Kryeministri Kurti vlerësoi se ditën e djeshme u ndalua një skenar më i gjerë kriminale terrorist, për çka sipas tij sot i bëhen ndërimet më të larta shtetërore dhe gjithpopullore pjesëtare të policisë Afrim Bunjaku. Me veprimet e saj profesionale dhe të guximshme dje e pamundësuam një skenar më të gjërë kriminal e terrorist. Afrim Bunjaku u vra gjatë një sulmi ndaj policëve të Kosovës dhe ndaj vetë shtetit tonë, nga një grup personash shumë të armatosur dhe të pajisur rënd, faktet dolën sheshazi për balë nesh, në sytë tonë dhe të bashkësisë ndërkombëtare, si dhe në sytë e secilit që ka kurajo dhe vullnet për të parë të vërtetën e rajonit në të cilin jetojmë. Ministri Brendshëm Xhelal Sveçla ka deklaruar se rreshtëri Afrim Bunjaku është heroi më i ri i Kosovës. Atë mëngjes, si shumë herë të tjera, policët e Kosovës u nisën për të reaguar në zhbllokimin e rrugëve, por Afrimi ishte aty para gjithë së cilit. U nis të hapte rrugën, por u vra pavesisht për t'i hapur rrugën kolegëve të tij, për t'i hapur rrugën e drejt Kosovës së tij. Kosovës sonë, për të cilën burra e gra, djem e vajza, u flijuan e po flijohen për t'i mbrojtur integritetin dhe sovranitetin, duke ja falur më të shtrejtën jetën e tyre. Ndërkohë, kolegu i tij Avni Berami, i cili në natën kritike zot aksionit ishte së bashku me rreshterin Afrim Bunjaku, e vlerësoi punën e palodhur të tij, duke i prirë, siç tha, çdo aksioni. Nuk do ta harrojmë kurrë përjetësinë. Do të jemi të gatshëm mendimin ton edhe veprën ton ta zbatojmë pikëmëri qysh e ka dashur. Pjestari policisë Afrim Bunjaku ju bashkua forcave policore të Kosovës në vitin 2001, për të marë gradën rreshter në vitin 2007, dhe që nga atëherë ka shërbyer si udhëheqës në përstacionit të ndryshme policore në Kosovë. Ajla Pazveçës gruan me tre fëmijë.
Policia e Kosovës ka gjetur arsenal armësh dhe harta në objektot e sulmuesve në fshatin Bansk të Zveçanit. Ministri i Brendshëm Gjelal Sveçtaj bëri thirrje Serbisë që t'i dorëzoj sulmuesit, ndërsa akuzoi Milan Radojçiçin për pjesëmarrje të drejt për drejt në sulmin e së dielës ndaj policisë së Kosovës. Policia e Kosovës ka vazhduar edhe sot operacionin e Bansk të Zveçanit pas sulmit që ndodhe dje nga grupi armatosur sërb mbi policin, ku mbeti i vrar rreshteri Afrim Bunjaku. Policia gjatë patrullimeve për rreth objektit të manastirit të hënën ka gjetur një trup tjetër të pajet që i përket grupit të armatosur. Ndërsa brenda manastirit janë siguruar provat e reja, pajisje materiale të ndryshme që janë përdorur nga ky grup. Armët masive të llojeve të ndryshme të konfiskuara nga policia e Kosovës që ishin përdor nga grupi armatosur sërb u prezantuan në kampin Enver Zymeri. Këtu prapa meje janë prezantuar sot armët e sekuestruara nga policia e Kosovës, të cilat ishin përdorur dje gjatë përleshjes me policin nga grupi i armatosur në Bansk të Zveçanit. Këtu prapa meje, siç shihet, ky grup i armatosur sërb ka përdorur edhe këta gjipa me mbishkrim këfar duke u maskuar kështu gjatë levizjes së tyre. Po ashtu, mesin e armëve të sekuestruara është edhe autoblinda e cila është përdorur nga grupi i armatosur sërb. Ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla tha se grupi i armatosur sërb ishte i dirigjuar nga Serbia, ajo që pasqyron qartë këtë fakt, sipas tij janë dokumentet e gjetura të nënkryetarit të listës serbe Milan Radojičić, i cili ishte pjesëmarrës direkt në sulmin e së dielës ndaj policisë së Kosovës. Fal profesionalizmit të policisë sonë, plani i tyre edhe nga Vučić për të përshkallëzuar situatën e sigurisë në vendin tonë tashmë ka dështu. Në shkëmbimin e zjarëve mes grupeve të armatosura dhe policisë sonë, kanë betur së paku 3 të vrarë nga ta, të gjithë me uniforma dhe me pajisje ushtarake, ndërsa janë arrestuar 2 të tjerë, pashtu të uniformuar, dhe 4 persona të cilët kanë qenë rolin e tyre në mbështetës. Kjo është lista e armëve apo lejeve zyrtare të institucioneve të Serbisë dhe në Milan Radojičić, ku është edhe lista me armët të cilat ai posedon. Ministri Sveçla po ashtu i ka kërkuar Serbisë që t'ia dorëzojë Kosovës sulmuesit e ikur. Sipas informatave të drejtanishme, 6 terrorist plagosur po trajtohen në spitalin e Novi Pazarit dhe kërkojmë nga Serbia që ata t'i dorëzojë menjëherë autoriteteve të Kosovës që t'i përgjigjen drejtësisë për aktet e tyre terroriste. Po ashtu edhe çfarëdo pjesëtari i këtij grupit i cili ka arritur të ikë në Serbi, kërkojmë nga Serbia që ta dorëzojë. Drejtori i policisë, Gazmend Hoxha, e cilsoj operacionin e së dielës në veri të Kosovës si më i suksesshmi që nga pas lufta, tha se nënkryetari i listës serbe Milan Radojičić dyshohet të ketë marrë pjesë në sulmin terrorist. Në një nga automjetet Mercedes G-Class me targa BG1107YY është gjetur një dokument i aplikimit të lejes së armës së personit Milan Radojičić, njëherit nënkryetari i listës serbe. I dyshuar për përfshirje në shumë raste kriminale në Republikën e Kosovës, dokumenti është i lëshuar nga autoritetet serbe, duke ngritur dyshimin e fuqishëm që në mesin e personave të armatosur dhe të uniformuar ka qenë edhe vetë Milan Radojičić. Analisti serb Branislav Krstić akuzon presidentin serb Vučić për planifikim të sulmit në Bansk. Beogradi zyrtar, prom, kryetari e shtetit të Serbisë, u hedh fajn të serbëve e Kosovës, që nuk është vërtet. Ne e kemi pas luftën këto, një lloj luftës betej para monastirit të Bajskës, ne në Mitrovice kemi pas 3 kolona me vëturat, dasmat, njërës e kanë festu mërtesat, që do me thonë, nuk e ka ekzistu rezistenca organizuar nga komunitet serb nga veriu e vendit. Pas këtyre zhvillimeve në veri të vendit, lista serbe ka kërkuar që Kfori dhe Euleksi të vendosen në këtë pjesë të Kosovës.
Sekretari Amerikani i Shtetit Antony Blinken ka reaguar për sulmin në veri duke thënë se sulmët e dhunshme ndaj policisë së Kosovës afër manastirit të Banskës janë të papranueshme. Ne u bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës dhe të Serbisë që të përmbahen nga çdo veprim apo retorik që mund të nxisë më tej tensionet dhe menjëherë të punojnë në koordinim me partnerën ndërkombëtar për shtensionim të situatës, të ofrojnë siguri dhe sundim të ligjit dhe të kthejnë dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. SBA-ja njeh dhe respekton rolin e policisë së Kosovës si reaguesja e parë për situata të emergjencës dhe krizave. Washingtoni vlerëson koordinimin e ngushtë me policinë e Kosovës, Unit të Bashkimit Evropian për sundim të ligjit dhe atë të NATO-s, KFOR-in. Veçmas për të ofruar siguri për civilët në vendin e ngjarjes, SBA-ja do të vazhdojë të monitorojë situatën. Bashkimi Evropian ka bërë thirrje për ndërmarrjen e hapave urgjent për shtendosje të situatës në Kosovë dhe ka dënuar sulmin terrorist ndaj pjestarve të policisë së Kosovës. Zëdhënësi BE-s Peter Stano tha në Bruxelles se BE-ja do të përmbahet nga vlerësimet për ngjarjet në veri të Kosovës derisa nuk qartësohen të gjitha faktët dhe dëshmit. Ai tha se BE-ja mund të vendosë masa ndaj Serbisë sikur se ndaj Kosovës nëse shihet një arsye për këtë gjë. Përderisa nuk janë qartësuar gjitha faktet dhe dëshmitë të mos jenë identifikuar dhe qartësuar përfundimisht, ne do të përmbahemi nga komentimi i zhvillimeve të caktuara. Ne duhet të gjejmë një rrugë dalëse nga kriza e vazhdueshme dhe të kthehemi në binaret e zgjidhjes së problemit përmes dialogut. Shtendosja është e nevojshme urgjentisht, siç është thënë edhe më herët, sepse kishim një situatë të tensionuar edhe ditë më parë, edhe javë më parë, por edhe muaj më parë. Pra Bashkimi Evropian ishte shumë i qartë kur bëhet fjalë për pritjet nga njëra palë dhe tjetra, çfarë duhet të bëjnë me qëllim që të kontribuojnë në shtendosje dhe të kthehen në rrugën e një dialogu normal, kur s'kemi nevojë të merremi me krizat dhe situatat e rrezikshme siç i shohim tani. Dhe më pastaj ne mund t'i ndihmojmë atyre që të ecin përpara drejt pajtimit dhe normalizimit. BE-ja ka një shëndrim shumë të qartë. Masat e vendosura ndaj Kosovës dhe sërish këto nuk janë sanksione, ne nuk e përmendim këtë terminologji. Pra këto masa janë vendosur për shkak të paaftësisë njërës palë që të përmbush pritjet për shtendosje. E kemi thënë që nga fillimi dhe BE-ja ishte e qartë që nga fillimi, se këto masa janë të përkohshme dhe ato mund të zvoglohen varësisht nga zhvillimet në teren ose të rriten. Ato janë vendosur Kosovës dhe është thënë qartë se nëse BE-ja është arsye, ato mund t'i vendosen edhe Serbisë. Emisari Gjerman për Balkanin Perëndimor Manuel Sarrazin e ka quajtur sulmin ndaj policisë së Kosovës kriminal dhe terrorist. Pas takimit me kryeministrin Albin Kurti, Sarrazin ka thënë se të dielën është parë një situatë e tmerrshme. Ai e ka dënuar fuqishëm këtë sulm terrorist. I think it's very clear and very important that është e qartë se nëse duam ta zgjidhim çështjen e sigurisë në veri, duhet të kemi një dialog të suksesshëm. Nuk duhet të ndalemi dhe të vazhdojmë të gjejmë një zgjidhje për të implementuar marrëveshjen e Ohrit. Rikonfirmova qëndrimin e qartë të Gjermanisë në anën e Kosovës. Ne kemi koordinim të plotë me autoritetet në Kosovë që kur kjo situatë ndodhi. Me nderime të larta shtetërore është varrosur polici i vrarë të dielën në veri Afrem Bunjaku. Në këtë ceremoni kanë marrë pjesë presidentja Vjosa Osmani, kryetari kuvendit Glauko Njufca, kryeministri Albin Kurti e drejtori policisë Gazmend Hoxha. Ndër të tjerë në ceremoninë që është zhvilluar në Samadreq të Vushtrisë, kanë qenë prezent edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeffrey Hovenier, shefi zyrës së BE-s në Kosovë Tomas Zynjok, ambasadori i Francës Olivier Guerot e ambasadori i Shqipërisë Petrit Malaj. Të pranishëm kanë qenë edhe deputet të kuvendit si dhe kryetar të komunave. Në varrim morën pjesë edhe një numër i madh qytetarësh.
Prokuroria Speciale Kosovës po vazhdon hetimin e rastit në pjesën veriore të Mitrovicës. Sipas prokurorit, po lokalizohen disa shtëpi dhe automjete në të cilat dyshohet se ka armatim. Ndërkaq, Instituti Kosovës për Drejtësi tha se organizimet e tilla terroriste mund të dënohen me burgim të përjetshëm. Gjendja në veri të Kosovës është e qetë, por policia ka ndaluar hyrje daljet në fshatin Banjës këtë zveçanit, pas sulmit terroristës së dielës ndaj policisë së Kosovës. Prokurori speciali rastit në veri Naim Abazi bëri të ditur se kanë lokalizuar disa shtëpi dhe automjete në Banjës, në të cilat dyshohet se ka armatim. Jemi në atë drejtim, duke punuar ende në atë drejtim që të mund të identifikojmë edhe personat të tjerë që janë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Jemi duke i identifikuar edhe kamerat dhe lokacionet e ndryshme, po ashtu kemi sekurestruar disa kamera. Dëshmitarët jemi duke i identifikuar. Janë plot veprimet të tjera që ndoshta s'munden t'i listoj për shkak të hetimeve që janë duke u bërë. Pas sulmit të gjashëm në Banjësk, propaganda serbe në krye me presidentin Vučić tentuan të manipulojnë opinionin e gjerë, por gjoja se në ngjarje ishin të implikuar qytetar serb, por jo edhe Beogradi zyrtar. Ish komandanti i forcave të sigurisë së Kosovës, Kadri Kastrati, vlerëson se kosogënjeshtra Serbia ka përdorur edhe në të kaluarën. Unë kom qenë pjestar i luftës e justisë kroate në luftën Kroaci Serbi. Që nga dite a por, edhe atëhere kër ka fillu e revolucioni Balvan, si që kanë qëjtë ata, pikresht piknisja logistika ka qenë prej institucione fetare, kisha dhe ortodoxe manastireve në Kroaci. Dhe këtë kanë dashur ta reaktivizojnë konceptin e njëjt në pjesën veriore të Kosovës, me qëllim për ta bërë një konflikt më të gjonë, një konflikt të përkëror nga Serbia dhe për ta ndarat pjesë të teritorit Kosovës. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi, duke u thirrur në kodin penal, thonë se të dielën vendi ynë është përballur me sulme terroriste, autoret e të cilave sankcionohen me burgim të përjetshëm. Veprimet e tilla, sipas Kodit Republikës së Kosovës, dënohen me dënime maksimale, të cilat mund të shkojnë deri me burgim të përjetshëm. Kjo në situatën e në rastin ton mund të dënohet me burgim përjetshëm për arsye të situatës apo të vdekjes së një antari policor të Republikës së Kosovës. Në një situatë të tillë dënimi mund të shkojë të jetë maksimal nga 20 deri në 35 vite apo me burgim të përjetshëm. Sulmi ndaj policisë së Kosovës në veri riktheu tensionet në këtë pjesë të vendit, për më pak se 2 javë nga takimi nivelit të lartë Kurti Vučić në Bruksel, i cili përfundoi pa marrëveshje për të ikalimin e situatës atje dhe pa pajtim për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve. Akti terroristi së dielës në veri të Kosovës mund të jetë shkas për përmbysje të dialogut në ndërmjet Kosovës dhe Serbis, vlerësojnë analist politik si pas të cilve Bashkimi Evropian duhet të sankcionoj Serbin. Vetëm në këtë mënyrë palët të mund i kthehen procesit të dialogues. Arber Fetahu nga Grupi për Studime Politike dhe Juridike konsideron se sulmi djeshëm terrorist në veri të Kosovës ka mundësi ta zhvlerësoj procesin e drejtanishëm të dialogut. Akti djeshëm një parforme e këthem përmbys të gjithë procesin dhe tashmë e kemi një proces të ri dialogues që nga dita djeshme të paktën kështu do të duhet të ishte nëse marrim për asysh shkallën edhe masën e sulmit që ndodhi dje kundrejt institucioneve të Republikës së Kosovës. Besoj që sulmi i djeshëm e ka ndryshuar paradigmën e dialogut në disa rrafshe, së pari më nuk mund të jetë të paktën në mënyrë parimore pika që njësi speciale të policisë së Kosovës nuk duhet të operoj në veriju në Kosovës, sepse situata dje dëshmoj që është domosdoshme që këto njësi të jenë pjesë e ati teritori për të siguruar paqen, sigurinë dhe suverenitetin e Kosovës. Po ashtu kemi të bëjmë me një ndryshim të paradigmës tjetër që Serbia, respektivisht presidenti i Serbisë dhe strukturat e saj të sigurisë, nuk e ka ndryshuar qasjen kundrejt Kosovës dhe një farë formë nuk e ka ndryshuar qasjen edhe ndaj perëndimit, sepse sulmet e djeshme terroriste ishin një farë formë shumë të ngjashme me mënyrën se si operojnë edhe grupet paramilitare ruse
Analisti Arnor Sadiku vë në parën sine arritje së një marveshjeje mes dy vendeve në të kundërtën, a i druan se mund të përsëritet skenari djeshëm. Edhe Kosova edhe Serbia e kanë momentin e fundit që fillojnë me zbatimin e marveshjes së orit dhe planit franco-gjerman. Praktikisht marveshja vetëm ekziston, problemi është që të dyja palët ato duhet të jetësohen praktik dhe ato mund të jetësohen vetëm nëse ka vullnet politik. Nëse nuk ka një vullnet politik dhe si më thonë trysni ndërkombëtare për zbatimin e marveshjes, sigurisht që skenaret sigur të djeshme mund të përsëritet në të edhe në të ardhmen. Analisti Seb Bytyqi ngre pikpyetje të mëdha rreth kërkesës për formimin e asociacionit. Sipas tij, qëllimi i këtij asociacioni është në funksion të ndarjes dhe destabilizimit të Kosovës. Okay, pra, lidhe me pyetjen, sulmi terroristi 24 shtatorit ka ndikim të madh në dialog. Faktikisht ky sulm e delegitimon vetë kërkesën e formimit të asociacionit komunave me shumicë serbe, sepse kjo ka dëshmuar se qëllimi është që Serbia ta ndaj një pjesë të Kosovës dhe ai asociacion faktikisht është në funksion të asaj ndarje dhe qëllimeve destabilizuese të Serbisë. Dhe tash pritet pra Kosova që të kërkoj një shpërbërjet me një hershme të strukturave paralele dhe njohje nga Serbia në mënyrë për të arritur normalizim në dialog. Sulmi së djeles ndaj policisë së Kosovës në veri erdhi vetëm pak kohë pas takimit Kurti Vučić në Bruxelles. Gjatë qëndrimit në New York, presidentja Osmani e ministrja Gërvala takuan përfaqësues të komunitetit shqiptaro-amerikan, nga të cilët kërkuan unifikim si në vitët e 90-ta për të mundësuar realizimin e së drejtës së Kosovës. Material i korespondenti të radio-televizionit 21 në New York, Halil Mula, me video të Erzen Gashit. Gjatë qëndrimit në New York, delegacioni i lartë i Kosovës takoi përfaqësues të komunitetit shqiptaro-amerikan. Ambasadori Blerim Mrekaj, konsullatës së New Yorkut, tha se përkundër agjendave të ngjeshura, përfaqësuesit e shtetit nuk kthehen pa u takuar për t'i falendëruar aktivistët në Amerikë. Po përmbyllin edhe një javë, do thoya intensive diplomatike me 10 rat takime bilaterale me krerët e shteteve anëtare të OKB-s dhe me paç evente multilaterale në kuadër të javës së sesionit vjetor të Asamblejës së Përgjithshme këtë vit të 78. Për Kosovën. Presidentja e Kosovës kërkoi nga shqiptarët e Amerikës që të jenë të unifikuar për të mbrojtur të arriturat historike që u arritën së bashku. Osmani i kërkoi diasporës që të jenë unik pavarësisht prej ardhes gjeografike apo bindjeve politike që të punohet sikur u punua në vitet e 90-ta. Sot kur Kosova akoma përballet me sfida, qofshin ato politike apo të sigurisë, për shkak se përballemi me një fqinë në veri të vendit tonë që akoma refuzon ekzistencën tonë si shtet, ne duhet edhe tash më shumë se çdo herë tjetër të qëndrojmë bashkë. Prandaj duhet të jemi të unifikuar, pavarësisht çfarë partie e përkrahni këtu në SBA, apo çfarë partie e përkrahni në Kosovë e në Shqipëri. Kur Kosova është në rrezik, kur sakrifica jonë e përbashkët e kahmotshme është në rrezik, gjithçka tjetër duhet të lihet anash. Që vullneti i qytetarëve të Kosovës të realizohet e të mos shkilet, ka nevojë për një organizim të përgjithshëm të diasporës shqiptare në Amerikë, kështu u shpreh ministrja e punëve të jashtme Donika Gërvala. Duke e ditur se jemi në të drejtën tonë, kemi nevojë të rifitojmë një përkrahje edhe më të fuqishme se sa që e kemi për momentin për kërkesat tona të drejta. Prandaj si motër e juaja, si shqiptare, si ministre punëve të jashtme Republikës Kosovës, ju lus, ju thras që të riaktivizoheni të gjithë së bashku. Pas fjalimeve, presidentja Osmani e ministrja Gërvala biseduan me mërgjimtarët si dhe pozuan për fotografime të interesuarit e shumë që morën pjesë në këtë ngjarje.
Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit lansoi pakon e moduleve për mbrojtjen e fëmijëve, e cila përmban 12 module që trajtojnë çështjen e mbrojtjes së fëmijëve në internet, promovimin e barazisë gjinore, parandalimin e dhunës në familje, trafikimin e fëmijëve, gjuhën e urrejtjes dhe martesat e hershme. Në ceremoninë e lancimit të kësaj pakuje, Ministri e Arsimit, Arberie Nagavci, vuri në dukje nevojën për mbrojtjen e fëmijëve, ndaj çdo dukurie negative duke ofruar mjetis të sigur për ta. Ministri e Arsimit e ka parim kyt sigurin dhe mbrojtjen e fëmijëve, ndaj çdo dukurie negative dhe ofrimin e një mjetis të sigur për ta. Në këtë frym është hartuar edhe kjo paku udhëzues dhe për mbrojtjen e fëmijëve dhe me anë të këtyre moduleve, mashti synon që asnjë fëmijë të mos e braktisë shkollimin, por të vejë mësimin e sigurt dhe me kushte sa më të mira e me kënaqësi për ta. Drejtori i organizatës së sistemit informativ të tregut në Kosovë, Kadri Gashi, tha se me këtë projekt synojnë promovimin e jetesës së shëndetshme të barabartë të të rinjtë. Ajo që a kemi mundu vazhdimisht me bëu bashkëpunime të gjithë institucionet deri më tash, ka qenë integrimi edukimit për shkallëcit të jetës në kurrikulat shkollore, në shkollat e mesme dhe shkollat fillore, në mënyrë që të mundësojmë që të rinjtë të përdorin dhe të promovojnë stile të shëndetshme të jetës, jo të dhunshme dhe të barabarta gjinore, dhe të cilat kontribuojnë në një shoqëri paqësore. Drejtoresha ekzekutive në këtë organizat, Dorina Glogjani, u fokusua në përfitimet që të rinjtë dhe mosimdhënësit do t'i kenë përmes këtij projekti. Si organizat implementuese jemi të sigurt që përmes këtyre moduleve, edhe më shumë të rinj, në më shumë qytete, më shumë mosimdhënës do të kenë mundësi të përfitojnë, të jenë më të përgatitur për jetë, të jenë kontributës të shëndosh në shoqëri dhe në komunitet. Përfaqësuesja e Care International Balkans në Kosovë, Rita Berisha, përmendi 5 fushat të cilat do të përfshihen në program. Programi ju fokusohet në 5 fusha kryesore: luftimi i stereotipeve gjinore, parandalimi i dhunës duke përfshirë dhunën seksuale, shëndetin seksual e riprodhues dhe parandalimin e alkoolit dhe abuzimit me droga. Nisma e pushtetit për të testuar mosimdhënësit kanë gjallur reagime dhe kundërshtime të shumta, si nga mosimdhënësit, ashtu edhe nga sindikate e bashkuar e arsimit. Me këto sipas zbashkut, Ministria e Arsimit bie ndesh me ligjin. Ndonë se për 32 vjetë resht, arsimtari e artit figurativ Ismet Fazliu edukoj shumë generata të rinjësh. A i nuk arrin të kuptoj diskutimin për testim të mosimdhënësve. Po, nëse vazhdojmë vetëm sa për syje faqe, atër është një mas profilin, një neglizhenz, është një nënshmimi punës tonë. Nuk di që ka kemi vlerësu. Generatat e mëhershme, kër janë shkollu, kër e kanë kry fakultetin, kanë qenë mjatë vlerësume. Nuk kemi mujtë me kalu si kërë shkohën e pas luftës, kur kemi vrejtje, ashtë i qarë që gjendrata e kanë kërë shkollën shkele shko. Na jemi blersu me dërëtet. Por me kryu një akademi të arte, unë do ashtë punu punime, për me të i kalu. Jo si kërë sëtë. Po, letë me të ndërgjegjën e tyne. Për mu është e pa nevojshme. Edhe drejtori i shkollës e Minduraku në krye qytet, kategorikisht e kundërshton testimin eventual të mosimdhënësve, sepse siç thot, do të ishte një fyeri edhe për Universitetin e Prishtinës, nga i cili dolën kuadrot për mosimdhënje. Që nëse veç duhet pa tjetër më u testu, atëre letë organizohet një testi tjil, por atëre ku mbetet e autoriteti Universitetit Prishtinës, apo i fakulteteve që kanë prodhu, kanë shkollu kuadro dhe i kanë dhonë të drejtë për medalë në para fëmijëve, unë mendoj që duhet këtë vlerësim të performancës të vazhdueshme, t'ju japët kompetencë drejtorëve dhe në mënyrë që nëse vrejet që s'ka rezultatet të caktuar atëherë të mirën masa konform akteve apo normativit ligjor në fuqi. Si pas kreut të sindikatës u bashkuar të arsimit, Rahman Jasharaj, nëse miratohet një testimi tjil, atëherë do të vihej në dyshime dhe përgatitja universitare dhe kualifikimet e tjera të mosimdhënësve të Kosovës. Testimi me shkrim për mosimdhënësit nuk është para parë në asnjë ligj të arsimit, pra do të ishte jo ligjor, do të ishte në kundërshtim me ligj. Ne duke kemi dashur të tregojmë opinionit se gjithmonë kur është përmend ideja për test me shkrim
për mësim lëndësit kemi reaguar duke ofruar argumente sepse është nënç muaz dhe degraduos nga se disi e ben e pikpytje gjitha të shkollim që ata e kanë bërë. Në gjithë të akim e mashtin kemi insistu që të shtuhet numri inspektorve, por kemi kërkuar që t'jeni inspektor profesional. Ministria e Arsimit edhe në të kaluarin ka kërkuar që të gjithë mësim dhënësit i nënshtrohen testit me shkrim për revlerësim, por deri më tani nuk është marrë asnjë vendim konkret. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëre përgatitur për këtë edicion informativ, por më shumë informacione klikoni në portalin tonë në rtv21.tv. Miru pafshim.